Edhe pse tashmë të gjithë faktorët kanë pranuar negociata për çështjen e zgjedhjes së presidentit, arritja e konsensusit duket ende vështirë. Në emisionin Debat, deputeti demokrat Angelida Libeaj ka deklaruar se Partia Demokratike do të ketë kandidatin e saj, por kjo nuk shkon ndesh me kërkesat e ndërkombëtarëve dhe nuk cënon negociatat. Një vendim ky i papranueshëm për socialistët, të cilët kërkojnë që emri të dalë pas procesit. Ka dy realitete që s'mund të ndryshojë as zoti Berisha në këtë mes. Një, rregullat që janë ato të 2008-s të votuara nga zoti Klosi, dhe dy, numrat e deputetëve dhe rreshtimi politik i tyre. Që do të thot edhe një herë, inserti juaj në 20 janar tha zoti Berisha, po, do të jetë një nga drejtuesit e lartë. Është edhe sot. Ne jemi këtu për gjetur zgjidhje të cilat ndihmojnë qytetarët. Zgjidhja që ndihmon qytetarët, ose ajo që kërkojnë 95% të pagën qytetarëve shqiptar, është nuk është zgjidhja e presidentit me një emër të përvetshëm, por është marrja e statusit. Dhe në lojë është statusi i vendit kandidat. Në lojë është ardhmja evropiane e Shqipërisë. Dhe në këtë lojë ne nuk mund të futemi me forcë shifrash apo me forcë deklaratash apo me këto truket e vogla të politikës shqiptare. Ndërsa për socialistët e vetmja alternativë për të realizuar një proces të suksesshëm për presidentin dhe për të marrë statusin e vendit kandidat, është zgjedhja e presidentit me 84 vota, demokratët këngulin se zgjedhja me shumicë të thjeshtë e kreut të shtetit është po aq legjitime. Të pesta janë kushtetuese. Por dhe konsensuale, Mati. Dhe konsensuale. Sepse rregullat vetëm tre prej tyre janë europiane. Në qoftë se nuk shkojmë në një përzgjedhje nga Europia. Në qoftë se nuk shkojmë në një zgjedhje të presidentit, duke i atashuar zgjedhjes president edhe statusin e vendit kandidat bashkimi evropian, ne nuk kemi shërbyer interesat e qytetarëve. Dhe pikpyetja jote e madhe kjo është. Juve jeni duke thënë, jeni duke thënë që po u zgjodh me 71 në raundin e 4. Ne nuk po rrezikojmë shumë status të kandidatit. Lutem, e kam këtu pyetje. Pyetje që ta themi edhe dyqan xhiu zonë Zaloshja. Po kush e ka thënë? Kush e ka thënë këtë? Zaloshja doli në mbrojtje. Kush e ka thënë? Ja thuaj ti. Ne gjithë duhet ta mbrojmë. Të fusi dhe inserti pse zoti Peza. Deputetë dhe analistë pranuan se ulja e palëve ndryes dhe negociatat janë të rëndësishme për klimën politike dhe vazhdimin e reformave, edhe pse ende qëndrimet e socialistëve dhe demokratëve duket se janë larg kompromisit.